Papunësia në vendin tonë është një nga faktorët kryesorë që ndikon në largimin e të rinjve drejt shteteve të bashkimit Europian. Si pas Bankës e Shqipërisë, mbi 2.000 familje të vrejtuara raportuan rënje të punësimit, të ardhurave dhe shpenzimeve në 6 muaj të parë të vitit. Ndërsa si pas Instat, nga 12 qarqe, 5 prej tyre kanë papunësin mbi mesatarën. Papunësin më të lartë e Kalezha, e cila regjistroj një normë 16.9% në tremujorin e dytë. Më pas, renditet Durrësi dhe Tirana, përkatësisht me 15.4% dhe 15.2%. Të rinjt për mikrofonin e Adrianet shprehen se nuk do të braktisnin vendin e tyre nëse do të kishin mundësi punësimi që nënkupton një nivel më të lartë jetese. Nëse do përmirsoheshin pak kushtet, do me thënë këtu, më mirë do ishte për ne, do me thënë nëse do hapëshin më shumë, do me thënë fronte pune, si që kanë që janë dikur, do me thënë për neve të rrit, nuk e di, besi se si vënd jot nuk ka. Po, ta një shpresa, do me thënë, tek Zotja, e po në mban gjallë, do me thënë, se, po, do me thënë, si mendim, unë personalisht e kam menduar, do me thënë, dhe shkuarin jashtë vendit, po, nuk e di. Normal që është më mirë jashtë, po, të shi për momentin nuk është mundësia, në Shqipëri, do me thënë, nuk e shumë të ardhra, po, do mundohem atë që na jep, ma këpëto, punojmë call center, edhe do mundohem të punojmë. Më mirë këtu për ne, që kemi mundësin edhe të punës edhe të jetesës këtu, po në shumë raste më mirë jashtë, sepse kushtet edhe të jetesës këtu janë shumë poshtë. Si... është e vështirë të gjendet punë? Po, e vështirë është, po në qoftë se ke mundësin edhe t'i kryon shteti mundësit, pse jo të mos jetosh këtu edhe të gjesh edhe punën këtu. Aktualisht, në rang global, kërkohen rreth 17.4 milion infermier dhe punonjës të stafeve të shëndetësisë dhe shumica e vendeve bosh janë në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, referon Organizata Botërore e Shëndetësisë. Kjo do të thotë nxitje e migracionit nga vendet e Europës lindore dhe qendrore dhe sidomos nga Shqipëria. Nga ana tjetër, fakti që shumë profesionistë të shëndetit emigrojnë pas arsimimit në kurrizë të vendindjes mund të dekurajoj këto vende të investojnë në arsim duke thelluar edhe më tej problematikën. Aktualisht, lajmi i keq është se në Shqipëri arsimohen individ që do të investojnë në shtetet e tjera, duke lënë portën hapur që vendi ynë të popullohet nga të tjerë.